Një ngritje eventuale e tarifave të energjisë elektrike për të tretin vit me radhë nga qytetarë dhe njohës të fushës vlerësohet se do të ishte e pakuptimt dhe e dëmshme. Në aplikimin e saj në zyrën e regulatorit për energji, për t'i lejuar më shumë të hyra, KESKO-ja si shkaktare të rritjes eventuale të kostove, përmend propozimin e KEKU-t për ngritje të çmimit të furnizimit me shumicë nga 29.5 në 31.5 euro për megawatt orë. Është absurde kërkesa për rritje të tarifave të energjisë elektrike, sidomos tash kur e pam faturat e dhjetorit edhe të janarit që i befasun qytetarët. Zëreja do duhet me automatizëm ta refuzoj për shkak se është kërkesa absurde dhe pa bazune, dhe të nuk është bazë mjaftueshme që KEKU po e rrit tarifën kostën e prodhimit të energjisë elektrike për shkak se nuk reflekton shumë në tarifa. Po ashtu, krahas ndikimit të importit, duke ju referuar një hulumtimit të një instituti privat vendor të rritja e kostos, KESKO-ja futi edhe propozimin për rritjen e pagave të punëtorve të saj për 15% me arsyetimin se ata mund të ikin jashtë vendit. Qytetarët nuk duhet ta paguajnë pagën e një punëtori të KESKO-s. Tu e pas parasysh se KESKO edhe KECI bashk janë dy kompanitë me qarkullimin më të madh në Kosovë, në top 10 kompanitë, KESKO dhe KECI bashk qarkullojnë mbi 380 milion euro në vit. Një ngritje e re do të ishte tronditëse për shumë qytetarë, të cilët ankohen për papërballueshmërinë e tarifave aktuale. 476 euro. Me çka ngroheni, ku jetoni? Me qytetin e Mshirë me rrymë normal. A më përpora, din 200 kursu shkuë, 160, njëjta cene janë këtë. Qa pusi u bon nuk e di, veç une për 2 muaj për jep 900 euro rrymë. E me i thonë ati duësit atje, që dëmënarie, mere i briskerip në krejtë. Dhe shvetë jetoj une. Një njeri jam, në banes të huj jam, unë e paguj rrimën, ujën bërlogën një paguj, që rras paguj në të banes, a rrimë ashtrejnë të mordëm. Sa i ka rrimë? 54 e regjim s'ka ardhë dhetori. A 7 ere e kumë pasën vjetën e dhetorin. Po, edhe që tash janari ka ardhën që ashtu 45 ere. Me 100 ere jetoj. Pas ngritjes së tarifave të energjisë elektrike, dy heradhazi në hapje të procesit të rregullt të shqyrtimit, KESKO-ja i ka propozuar ZRE-s një ngritje tjetër. Në këtë kompani nuk janë përgjigjur ende lidhur me këtë temë.